Hapësirat muzikore janë gjithmonë të pranishme në shfaqet tona, sepse ashtu si dhe humori, apo baleti, edhe muzika, apo kënga, është vërtet shlotëse për ne njerëzit e thjeshtë me problemet përdiqme dhe halet përdiqme. Dhe pa unë burko, kam të najsin të ftoj këtu, një këngëtare shumë simpatike, një këngëtare shumë të talentuar, një këngëtare shumë të këndshme pasi në rrethin e muzikantëve që luajnë live, ajo ka një sens humori shumë të theksuar. Pa unë burko, do të ftoj Orgesa Zaimi e Vogël e Madhe! Mbrëma, mbrëma qitë, mbrëma mi të erët! Mirëse ju gjesh, një kënaqësi shumë e madhe që jam këtu. Në qofë se do me lejosh, është një spektakel që mami ime ka shumë për zemër. Që që në qofë se dhe publiku më lejon, ta përshëndes shik mamin? Mami, jam të Portokallia. Edhe ne përshëndesim mamin tënë dhe të gjitha mamat që na shikojnë të dielave në darkë. Çfarë këngë do të na këndosh sot? Siç e the dhe ti e vogël e madhe, do këndoj dy këngë të vogla, por që janë shumë të mëdha. Janë këngë festivalesh dhe besoj se publiku këngës shqipi ka shumë për zemër. Orgesa Zaimi! Faleminderit. Dashurinë e parë, kush nuk e provoi? Vimjen që la pas, kush nuk e këndoj, e këndoj, e këndoj. Kush shkruan fjalët që mi thoje me aq zjarr? Kuan lule që mi silje plop me vis. Ku fluturoj dashuria jo ne par. Ku shkoj motivi që më zgjon të shto më njës. Një këngë vetme jo nuk është rinia, por vesh një dhimbje kam dhe do t'a fe. Moj rini tek tje arfnja do të ndrit.